Video në vazhdim është uploaduar për mi interneti më të shpejtë në botë, Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Po sova gaming TV. Unë jem Suki, sot jera të lujt AO Tennis 2-shi është mbytje loja që na ka mundësu me lujt kompania ma e njofshme Big Ant Studios and Big Ben Interactive Publisher. Na kanë mundësu këtë lojën me lujt, është mbytje loja simulimi i tenisit ose njëra të e simulu tenisi në lojen kompjuterike. Unë jom fansi i mal i tenisit, që u i ku e ko, zbon me po. Shumë e du tenisit e kum fillu me për cilë prej 2006 me babën e Ramizit, me Bat Smilin. Jo, Bat Sadika edhe van, po me gjyshin e ti. Për herë të parë që atëra kum parë në tenis, 2005-2006 të konë, si sot më kujtojt, e kina këshyrë edhe në fund kina kesh e murën ka një tepsi edhe... Kër e kanë morë ka një tepsi interesant të konë edhe ka 10 milion i kanë morë kështu të skej, u konë finalja ky Djokovici me Federerin më mdoket. Për herë të parë, pritë bashkë du me këshyrë në Google, F-I-Rest Viner Novak Joko... Djokovic 2006 nuk kom po, që 2005-2006 Australian Open, që shtu që shok. Bane një video në like për me lujt simulimin matë fort që nga kanë di mu kompania që nga kanë thonë, nga kanë dhonë këtë lojen që ko qef me bo në gjuhën Shqipe se po më gjithë të të ngua ku mongër di shka omëll. Edhe tash vetëm për ju kalëzoj menu shpet e shpet, është në pytje Australian Open, Australia që tash ka fitu edhe ka fitu këtë Djokovicin këmë të rati idealit, që duqe pa temrin. Para parasysht e kjena këtu Australian Open, Play Now, Career, Academy, Online, mujna me lyt me shok, kërkush për shokve të tonë se ko, tutoriala, edhe settingsat. Okej, këtë video du me lyt Australian Open, me serverin me botin, edhe lojën në du me shit, du mi bo 4-5 video që shtu tjena marrë vesh me... që pas ka double, mixe, double, oho, sa fort. Bajki e kanë përmisu e kumë lujtë simulatorin nishin më ka pëlqy, për shka është ma keq nuk i kina do lojtartë ma të baj. Për shabë nuk është Nadali, nuk është Djokovic, nuk është këtë djali që u konë pardje Tomah, Tomins, që lujti në finale. Është interesant është këtë shqiptari, Gent, Ardiani. Ardian, kur s'kum një, e kum po. Erik është pak të edisiri do. Ka bol, Osman kjo Turqelia që lunë për Zvicrën. Oshtë edhaj, po mdo këtë edhe një shqiptar është posedi që ka hemrin këtu në loj. Isa me TV. Okej. Pak pas ka do lojtari kanë hek, ata kryesor në ashtas kanë lyp shumë miliona edhe i kanë hek. Okej, na tash përshkojna me fitu lojen, pa e marim teniserin matë fort që tu për momentin shka është në pytje, po mdo këtë. O, edhe Benin e kanë lën. Ben me cash. Oshtë një teniser një mirë. Mu më pëlqen. Ash nuk është shumë i fort, nuk konë list që nuk është. Nuk pas ka. Nuk pas ka. Nadalin për e marim iq, me Nadalin për lujna. Oke, finalja. Aha, po mu ishim e lytë kështut. Oke, simulate, 8 semifinal. Oke, me njerë përshkojna kështut. Vetëm jena të e testu lojen me tastier normal. Qovse dojna me joystick, vetëm me prekim joystickin. Jo, me tastier. Uniformën dojna me vesh qëfar dojna. Se lueja të punu ka dole nuk e din, ashta serverat e tymve në dopt. Lueja i ko diku 70 giga desa e kimi instalu. Sti me kina, po dojna me hek lojen. Kur ta krymë, kur i bëjmë disa video, dojna me shit lojen, sës nuk na duhet të. Po menoj për mendimin tem. Se mu nuk më duhet. Okej. Morning, që të arenë kina me lujt. Hard,
Qëfar hardi more në droma Koka ky Lojtari jem shumë i fort Jo Shumë është 5 seta Rocky e ala Hu Grand Slam Ma dopt vetëm sami në tregu videon Që 5 minuta ala se kina fillu lojen Për një me edhe tenisi që shtu të është i kadalshëm Hajt, 6 gema Një set vetëm që Kush i mëni një pari 6, qaj fitan që U kry Ku gjo jo, një set Me vetëm njo, vetëm ta përvojmë lojen Paka shumë në kontrolat i di që Gjojstiki, që se lujna me gjojstiki kina këto Lob, top, sprint, fa, top A që se lujna me tastatur Me tastatur i kina vasë të Maj djath thecim Okej okay. Kërkëm green screenin? Aha Mirë thasht se kum qitë green screenin Okej, okay, tash për namëson ljo e që edhe me e kina edhe me shift, move Sprint kemi Okej, okay, okej, okay, ljo e shumë mu po më pëlqen Po që 6 minuta kur gjos kemi bo Dojna pak me prej këtë video unë sa pesho Ose jo, për e lo kështu të bo ma bet me jube Të lujt edhe gjysa kryes ta me pëshijet Pse kështu të nuk e di Nuk e di pse po vanojnë serverat Për herë të por kështu të me ndollë diçka Okej, okay, loja mas 7-8 minutave ka fillu Nuk e di pse Muzika në background dhe të unë një muzikë ekstrem e fort, a muj këtu Erdhëm, erdhëm Mas 7-8 minutave Dej sa Unë jëmë kjo knena Kjo shka kena me zgjell Hold Okej, okay. Njoni ka me gjyt, njoni ka me zgjell anën Okej, okay. gzime, gzime Simulator shumë i fort A ma 7-8 minuta u konë ladi 6-7 Majt tash e bëjnë anat male Okej, okay, unë e jëmë të e bo servisin E ke mausin, mos mu po Ajt Unë e ku me gjytë për topin e por Që kjo është kitë loja A ma për një me dikon kjo loja e knat që e përshamë si Oh shit U, u bona nervos që tash bëhet nervos Që vse prej ke shynë tastatur Bëhet nervos, okej okay. Oh, unë e ku më fitu Okay. Që mujni me po dhe Kure Lujë unë e shigjetën djath Do këtë e pika Papa Një vetëzara për mu Jo 30 zara për mu Okej okay, mujtë është pakës kështut Me po Uff Hë Porë nervos pak Qoj Qoj publikun qoj Simulatori është ekstrem i fort, po përshavën ju tash pak ju do këtë juve që diqëm Me fërcu pak këtë botin Një zero për muë Zoom Oke okay. Tash aj ka me bost Servisi nga me bo, unë e ku me mbroj topin Okej okay. Me vë e kom topin e gat mu ime që kështu Ejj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 
shumë keq e kum prejt. Qish e kum prit. Qe, palide e kum prejt. Ta kisha prejt me dë. Okej. Okay. Dejnë gjosht të luja. Kush i bërë i pori gjosht. Ta i nish jem ku është. A i fidon. Nesër e zojsh. Ehehe, po një kamerën s'me dorë. Ja, ekstrem. Qyr, shka e kam bo fort. Hajt për luj pak me gjojstik. Me gjojstik jom të lujt. O, zotnia, s'po di ka me gjojstik me lujt. O, 5-5-5-5. Tash është përparësia për radiolin. Qo se tash e jep. Biri shumë djali jem.
Ai, jashtë! U e së marë kape? Kape! Ej! Qu, qu, polu nervos! E fitova! E fitova! E fitova! Shuj se miro! 30-30! Ku po ku të zhgjelljem? Ajde qkeme! Ajde qkeme! Ajde qkeme! Ku vyt me majt yjën shtyp, pak mu po nervos. Uff. Hec. Hec. Oh, shumë lark. Qpë ju do këtë juve loja unë së pëmuj. Edhe që keme. Me bo karierën përshadhe me një lojtarë me mora dhe me fërcu. Ta shqishtu të preki. Ajde, ajde! Puff! Ciao, së ne kopish që keme! Pësë më nishmi dis, po të shti anena këtena. Okej, okay, unë jëmë përparsi. Ta shune që se e fitoj qëto, 2-0 bot për mu. Jashtë. Jashtë. Ajë qëkeme. Ajë qëkeme. Aaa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 
varsi une. Dy me zara për mu. Tash unë jem të bëtë servis. Aj, që keme? Aj, që keme qëtu? Dum. Tash ati që jem të i bo, jem të i munu shumë. Ciao! Ja, i qas më se kalzo që ku fitu. Qëtut me vët ashtu me fitu. Pak është i dopt kuj tipi i shkreti. Jop si kur azem beka i dyt. Cap, cap, shpeci. Me dhe grafika po do këtë bukur. Spesi s'po ti shka është. Uuuu, qëfar shpeci e. Qëto se ku prit me space po merë fuqi edhe për im shon. Okej. Uuuu, qëto e kom zonë keq. 3-0 për neve. Zotia ka e bo servën. Ajde ta shta mbrojmë. Bum! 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 Ele titojim! Jaja, jena të eskapit jolli, një shkreti kështë. Oh shit, here we go again. Jom sikur aze beka i dyt. Ajde zemrejme. Oh, e lasha. Bum. Shka e të e lënë mëre? Zdume po, zdume po. Hec. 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 O, kina mu këput që tu s'ku me të lënë me fitu. Aaaa. Thire, thire këtu, thire. Bum. Bum. Interesanta, very interesting. Këp. Bum. Oh, shit, se ka kop.
Stasham fi to je keć. Bum! A popinuj taš pak? A popinuj pak? E, pe djal! E, pe djal! A diš kur ki me zon? Nesë! Y, y! Që kjo ke fort? Jo, jom sigur aze mbe ka i dyt. Hajde. Kape more. Qëto e kotë fort shumë. Bum! Bum, bum! Qëto e kumë prit? Qëto e kumë prit? E, unë jam përparsi. Bim. Po së t'lo, së t'jo me marë. Tërzohu shok jam. Kape tash. Ciao. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ja, ja. O t'u nakë në shloja. Hajde. 4-0. Bum. Kit me gjata e më t'u i lujtash. Bum. Ec more. Shka u t'u prit. Shka po t'ja pun e miliona. Bravo. T'u gëzok. A zo pick që shtut. Ja se ne zojsh ashtut. 209 ka shku në sekund. A e shuk jem. Rria tje. Përleu pak me to, përleu! Iki më du përleu me to pak. Ajde, ec ta fitoj, ec. A, kuj ka me bo server në? Ajde. Kush i bo një pori gjosht fiton? Aha, hajde. Iki në andru venet. Ta shun jom këtina jo anena. Ajde, zëtni. Hajtë, miro. Bunu, bunu nervozë alë. Hec. Ma një dorje të lujta? Bravo! 30-0 për muë! Jom siguro aze e beka i dyt. Ama pëshkini pak se më bëjë bërë nervos. A mu i kështut me lyt? Ooo, si më shoj. Më bërë nervos. Më shoj ta, shajt. Hajt se mu i me fituaj dhe pëtanin. Ajde shok jem. Po ga bëjsh po më dërzosh. Po ga bëjsh po ta merë to. 4-5. Tash kush jep është fitus. Edhe për një me po zgot ka goti 20 minuta niset. Faleminderit, faleminderit që i kini shiku lojen. Aja këm folja? Najt. Gaj, more! Jo, hë, hë, hë.
Bore de roz. Shumë palidhem ka prek. Ta shumë por nervos kuj lojtore jam. Ajde, e sta fitojm, bo dhe i kumblion fore. Nesër e zosh, te vija ta kumqit. 5-0 6-0. U kry, s'ka mo. Je shkepje ka nejse këtyve lojtarve. Edhe e s'te shpija. Replay. Statistik. 11 minuta, 6-0 për mu. Highlights. U kry. Shihemi njemi shok, qashke për këtë video. Kemi fitu. Ta këshyrim tash replay. Skina replay shka me bo. Aha, lojen. Shka kena me këshyri lojen. Aha, kështut. Që kum fitu topin. Okej. Lio me 0 për mu. Unë e kum fitu. Highlights, skina shka me po që Dam u kry. Escape, skina shka me po. Ju dua shumë pu që kini. Bye bye. Video në vazhdim është uploaduar për mi interneti më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.